Brikena Selmani ka reaguar për herë të parë pas daljes së saj nga shtëpia e Big Brother VIP Albania. E ftuar në një emision televiziv, ish banorja e Big Brother VIP Albania, Brikena, është shprehur se pas daljes nga shtëpia ka pasur mundësi të komunikoj edhe me familjarët e Mateos, me të cilin nisi një raport dashurie, ndërsa ishte pjesë e reality show-t. Bëni subscribe kanalin 5 Shorts për më të reja rreth showbizit vendor. Ajo shtoi gjithashtu se familja e saj ka qenë shumë mbështetëse për raportin e saj me Mateon. Që kur kam dalë, kam marrë shumë dashuri nga publiku dhe familja, shtoi Brikena. Nuk më besohet që kam dalë, të them të drejtën para se të hyja brenda, nuk e dija se do dilja qeft nga ky program. Për mua ka qenë një rrugtim shumë i paparashikueshëm dhe me shumë emocione. Unë nuk dola e humbur nga i program, përkundrazi fitova dashurin. Kur dola kuptova që ndoshta nuk e kam merituar finalen, por mbështetjen që më ka dhënë publiku e kam merituar dhe do doja të isha në finale. Raporti ynë ka pasur shumë ulje ngritje, po çdo gjë ka qenë shumë spontane. Ai ka qenë shumë këngullës ndaj këtij raporti. Familja ime e do shumë Mateon dhe mezi presin ta takojnë.